Sherr masiv mes familjeve për emrin e fëmijës. Ka degraduar në një të vdekur dhe 7 të plagosur. Vendosja emrit të një fëmije të sapo lindur është bërë shkak për një sherr masiv me armë, shkopin dhe gur, mes dy familjeve, të nuses dhe të dhëndrit. Sipas mediave lokale, sherri mes familjeve në qytetin e Osmanlive të Turqisë ka përfunduar me një të vdekur dhe 7 të plagosur. Mediat lokale kanë thënë se mes dy familjeve kishte mosmarrveshje, teksa emri fëmijës i ka ndezur edhe më shumë ato. Eoma e fëmijës, emri së cilës nuk bëhet i ditur, shkoi në shtëpinë të atit pas diskutimeve me familjen e bashkëshortit të saj për emrin e të sapo lindurit. Debatet vazhduan edhe atje duke u kthyer në një sherr masiv mes dy familjeve. Daja i fëmijës së sapo lindur, 23 vjeçari Musa Çeçan, i cili ishte kthyer me leje nga ushtria në shtëpi, është vrarë me armë zjarri, ndërsa 7 persona të tjerë kanë marrë plagë me gur dhe shkopinj. Të plagosurit u dërgua në spital, ndërsa 10 persona janë arrestuar.